Mirë që ky munimi nuk dul e pa preferume, veç me përfundu pi një kapiten i till në një kapiten till është e tmerrshme. Unë nuk e di kush pja vota kësajna, unë personalisht as nuk e mbështes, as nuk e votoj, as nuk më pëlqen loja e Elionës, as nuk e komentoj Elionën, se nuk më pëlqen kur dikush paraqitet si dikush tjetër, janë 1 milion arsye. Po për 5 miliard arsye tjera, ma përpara e kisha lënë Elionën kapitene, e këto e kisha zgjedh pa preferu me nominim në shpi, se sa me hek Elionën pi kapitenës, e me bo këto kapitene, këtë javën t'ja nis kjo, e një, e një, e një, e la ka kul ka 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 e një, e një, e se merr vesh njeri as çka ka thot, bele Eliona kur të fol, fol, a bën gabime, as bën gabime, fol shqip, o vëlla, e merr vesh njeri çka ka thot, a më den, e të mëshme, sinqerisht e të mëshme, nuk e di kush janë që ata që janë të votu. Nuk e di kush janë të votu.